Sherry përpronën i kamarjetën një 70 vjeçari në fshatin Çukas të Lushnjës. Mëngjesin e së mërkurës, dy vëllezër në mosh janë konfliktuar fillimisht me sende të forta, më pas njëri prej tyre, 77 vjeçari Nazif Musaj, ka përdorur një armë zjarri duke plagosur vëllain e vogël Nazif Musaj. Ky i fundit u dërgua me urgjencë në spitalin e traumës në kryeqytet, por nuk ka mundur t'ia dal, pasi plumbje ka kapur në pjesën e kokës. Për lajmin dha detaje dhe shefi i komisariatit të policisë Lushnje. Dy vëllezër, pasi konflikti për motive pronësie, fillimisht me sende të forta, konflikti ka agravuar në përdorimin e armës zjarrit, ku njëri nga vëllezërit, në më 78 vjeç, ka goditur me armë zjarri, vllajin e tij, policia ka marrë gjitha masat, bashkëpunimi me prokurorinë, është sekuestruar arma e zjarrit, janë sekuestruar gjitha provat materiale, autori është kapur dhe po kryen gjitha veprimet e tjera hetimore në vazhdimsi. Në dëshminë dhe në polici, 77 vjeçari u shpreh se vëllai i vogël e ka goditur disa herë, duke e vënë poshtë, kështu që ai u detyrua të nxirrte armën dhe ta qëllonte. Referuar dëshmisë, ai donte të vriste edhe veten, por e pa që vëllai ishte gjallë dhe nuk e bëri këtë veprim.